pasi organizata e incineratorve, nxori sot në mënyrë të qëllimshme zogun e Tiranës, i cili në një mënyrë fare vulgare dhe banale, pasi ai nxjerr nga goja çdo gjë që i fusin në gojë, për fat të keq, me një gjuhë të lëshuar rrugëve, si ato konet që u lidhen në një zinxhir nga mbrapa për të bërë tenëqe, për të bërë zhurmë, edhe për të tërhequr vëmendjen, lëshoi një logoritër kundër presidentit të Republikës, duke bërë atë përgjegjës për gjithë stërkëmshat që rilindja e ka futur Shqipërisë, socialistëve, qytetarëve, interesit kombëtar dhe interesit publik. Se përse e bëri ajo dihet, sepse kur bilanci është katastrofik, nuk ka vullnet për llogaridhënie.